Mod. Si? Ishe tek dy bebe. E, po më talli mua ai. Kush të talli? Adi, se unë do e kisha tund. Tha, ti Moza, tha, e tund mirë dybekun. Unë më bëfsh kurban, thash, s'kam për ta tund fare. Sa erdhi, tha, ha, tha, e tunde? Nuk e tunda, i thash. Po pse? Se ma the ti. Kur e tund që ti, moj mami, sa kam qesh. Po të Se fillova ta shoh me sytë e ti, se se kisha parë ashtu. Po pse unë bukur e tundja? Kisha Po ti, vesh edhe një tundje outfit. Dhe, se që ishte edhe i këngë. Po. Ishte edhe një këngë. Ishte edhe një Unë ngatrun shumë gjëra, jo, thash unë s'jam të e tundë se radhe, jo. Mirë ti. Tunde kësaj Po më radhe. ngelesh e mua përjetësisht online duke tundur një dybek. Jo, faleminderit Po. shumë. Do ta gjesh veten, do ta gjesh. Na thije. Do ta gjesh veten. Online, me siguri, nuk di do të. Do kërkosh të hiqet. A? Jo, se kam parë, po them kota. Unë e kam parë live, s'kam nevojë ta shoh online. Është momenti. Isha aty përballë. Hajde mos ta tunde ti, unë e di Jo, atë jo. që ai atë priste. Ti duhet- Jo, s'kam për ta Ti tundur. duhet ta kishe tundur bashkë me mua? Pse? Të dyja? Po. Po dy veta, dy femra me një dybek? Po jo, mi zemër, nuk e bëja ishte tundur. Po jo, mi shpirt gjeshën ai tjetër.